Kangal me tigër, dalin domethonë, hala ma tegër. Kena lop, kena kuaj, kena dhen, dhi. Një mjerë shkujnë se këte janë. I vogël që shto. Këto vallaj, dikon afër 500 copa janë. Ma tegër janë, po folë me edhe si njerëz. Dikon janë 10 copa, tham ka njëra i kum lyp Zotit pak, më ka dhonë ma shumë se që i kum lyp. Gjys tigri. Fakt. I majmë për qef. Rreth 1000 kokë janë. Në gërsi janë pak ma të rrept. Po, a? Na me këtë punojmë na veç me kurbana. Do më thonë edhe atë kingjat e furnizojmë restorantin. Do më thonë mi prej me atë këti krym na. Afër 400 kingja i shis. 400 kingja edhe një afër 270 copa edhe afër 300. Veç aki madh. Veç aki. Qefi e ma që thojmë më ma po syni këtë bardh që thojmë. Këtë bardh, a? Te restoranti ja gjenal që shikon të mprit, pita kafe kur dola që janë të shikon na bërë të mprit. Këto dy janë ras, janë si tigra, afër 300 shit po me edhe. Shëndetje për krejt, sot jena në fshatin Nikaj, po mi jeni në të e po. Problemi gjithë dikon ma bukur. Jena te Hidajet Guri, a? Guri, po. Qysh je, Hidajet? Që mirë A e je ndret, mirë? mirë se Mirë keni ardhë, mirë kalu. Faleminderit. Jo, më ndol ta më nërë. Vallaj, ka dal, ka dal. Që ta bukuroshat me njerë u afruna. Po, këto janë, A janë turtiq? Turt janë, po për ata pak jo që s'mundet me. Ajde, ajde, A litën ka? ajde, bje. Ja, janë turt, Shëri kuaj. Ajde, bje, ajde. E, këto janë turt, po për atë njerin që punon me ta, vëde? Po. Për atë njerin që s'punon me ta, pak jam mujnë më frigu, mos me njoft. I majmë për qef. Sa Ma fort. copa kuaj i ki, Hidajet? Dikun janë 10 copa, 10 copa. Po. 10 copa janë. E i majmë ma fort për qef. Këto. Për qef, do më thonë. Po, për qef. Qef i shtrejt be ky, Hidajet? Qef i shtrejt, po që është i Maraklia e ban këta. Maraklia e ban, Maraklia, se. Sa me kushtu që ta dy për shembull? Këto dy janë që thojnë sjellën që thojnë nga 2000 euro copa. 2000 euro copa. Po. Që sa i ki këta? Po i kena valloj që një 5-6 vjeç është. Që 5-6 vjetë? Po. Të mirë ko kanë. Cillin e ki ma për qefit, bardhin a të zëvin? Ja, kja ma diçka ma i veçantë. Ky ku ka bisha. Bisha. Që ama. shto më herët? Si me ip në gjip, a? Po, së ku me i me naj gjep anë tanë, vete kështu. Gjik las. Gjek las, po. Ky gjip ma i vogël, a? Po, kja ma e orta pak. Edhe që tu, ti në so vena i mon gjojën. O, kena që thujnë, kena lop, kena kuaj, kena dhen, dhi. Kena shumë që thujnë, me një farë fjale, pi kafshë, apo de. Po. Mirë me të, mirë me të, po këtë punë e bëjmë pak si me, edhe si me qef, apo de. Se Me qef. Okej. fuqi punëtore kena pak, po do më thonë nuk e nina këtë lodhme se i dojna me shpirt, apo de këtë profesion. Sa vetë jeni që po mirëni me këto? Jena dy vllazni, po mirën ka pak, edhe fëmijën i angazhojmë se në hall, na mundësien që e ka, apo de. Po, qëre këto lopë, ta sa copa lopë i ki? Janë qëto 4 lopë, 5 lopë janë e që ki veç i vogël. Këto, për tomël? Po, këto i majmë për tomël, ma fort. I majmë për tomël, edhe veta, ma fort ja veç për nevoja tona. Për e majmë. nevojat juve lopë, do më thonë si keni për tre. Ja, për trek si kena, veç për nevoja tona edhe Okej. ja vlen pjesën tjetër e ja vlen veta. E, cillin e ki kështu biznesin kryesor? Biznesin kryesor e kena, do më thonë që i kena synt, ka qaj biznes i kena përfitime, që na sjellin fitimi i kena dhenë 10. Dhenë 10, do më thonë lopët edhe Ja, kuajt i ki për qef këto, a? Lopt, jo, lopt i majmë ma fort një numër të vogël, zakonisht se këto në kod gjatë verës këto dalin në malet sharët, në bjeshka gjë qesmi me dhanë, me lopë, veç 10 nuk na i ndalojnë ministria. Nuk na i ndalojnë ministria, ato kishë që thujnë me një farë fjale e damtojnë bjeshkën, apo dhe Dhit, dhit, a? po, për atë arsye nuk e damtojnë, apo dhe se e ha fletën. Po. I ha gjethet e trupin e këto degat atë si ha, po qashtu e kanë prunë si ligj edhe e kena ndalu me mi qita gjellë. E lopët edhe delet Po, këte Bjeshka. kena të lejume, po, që kuajte. Që sa i ki kthy? Që, pi atjeta? Po, pi atje. Pi atjeta e kanë një muj që kanë kthy, kanë ardhur në fund shtatorit dikon. Kanë ardhur në fund shtatorit për arsye që domthon kanë marrë koha, u ftof koha edhe për atë arsye nuk kanë mujt më shumë me Me se, nejt. Po, sa gja klima Sa ma e është? ulët, sen. Sa i ki pi këtuit? Po i ka vëlla, dikon i ban vëlla, janë një orë i ban të shkunë ato. Në kom, a me? Jo, e me kerr, me kerr, Po, sa okej. okay. rruga e damtume, sen. E këto lopë, sa i ke bo mi qu atje? Sa, Sa orë? Po i ban dikun më nisën, do të më nisën në 5 mëngjes me mrri dikun në 12 ditës atje. Për me mrri mi Po. plon atje, a? Po, gjatë rrugës të shku në bjeshkë atje. Qëtu e kjo burrin të a? Po, qëtu janë, domthon, janë dy shtalla, që kjo është edhe një nalt, edhe një ku e kena te shtalla e dhive atje. Okej, hajde po shkojmë ta edhe anej ti shomi. Po, mujna me shku mi po dhanë, te dhit atje. Ti do më thonë me këtë punë po mirësh me vllaun. Me vllaun, përgjithësi, a? po. Ju dy. Na e kena pak si trashëgimia, po de. Na e kena pak si trashëgimi, mirë me i madh e i vogël me këtë punë. A ta ka marrë menja me lona herë? Ja, kur heq. S'ka Ja, me- deri në, që thujnë, frymën e fundit, që thujnë, menoj, edhe që thujnë, synimet i kam, apo di me hejc edhe ma larg me të, me shku edhe ma shumë. Me rrit edhe numrin, a? Po, hala ma shumë. Perfekt. Po, se numrit e të është dikun 500 copa janë 500 copa kokë dhanve e dhive janë dikun sjellë 300 copa. 300, Po. okej. Dhe më thonë, për minim, rreth 1000 A, frym, Po, gjo i ki, rreth komplet. 1000 kokë janë. Perfekt. Po. Këto koshat, sha janë shpraz kështu? Po janë shpraz koshat se për si vjetë, dhe më thonë, s'besoj që kush që i ka mujtë mi mush, rrallë heq, se kjo puna e bujqësisë është në favor të Zotit, apo dhe në qoftë se shlën Zoti bereqet, i mush, s'lën, e si vetë u kon pak ma telashe. Qa kemi këtu delet. Një delë në Një është dele ua, këtu. po. Hajde vazhdojmë. A shkojmë na thonë? Hajde. Po. Këtu shtëpia ti keni, a? Po e kena shtëpia, dy vllazni jena, dy shtëpia ti kena. Cili, a pengon ma shumë lavin apo të ngoni dhe atë? Po e vallai e kena e kena një gjuhë të përbashkët. Po, a? Këtu nuk ka fjolla vjen, apo dhe se si t'ja nis ai me një farë fjale, si t'ja nis ai me një farë fjale, mos me ngu njëri tjetrin, atëherë nuk mujna me hejt, thën, nuk mujna me hejt, do më thonë se qysh kena punu, apo dhe. Qa është? Do më thonë një gjuhë të përbashkët, me ngu njëri tjetrin, në qoftë se dojna me hejt përpara. Bravo i koftë. E, Që to shtëpia, a? Po, Që sa i keni maru shtëpiat? i kena maru këto dikun në vitin 2017-ën. I gëzofshi, inshallah. Faleminderit. Keni momente të mira në to. Amen. E, tham, ka njëherë i kum lyp Zotit pak, më ka thonë ma shumë se që i kum lyp. a Ma di? shumë se që i ke lyp. Po, se në të kalumën, dhe më thonë, kena pas edhe ka pak pasuni ma tollt e sene, sot, elhamdulillah për Zotit, mirë kena mërri. Që ky? Kjo janë gjëp, këta e kena për talent, mojnë, me shku, dhe më thonë, në terrene Ma tegra. ma tegra, dhe më thonë, kusin kjerët e vogla, tani i bajmë me lanë, që ashtu me kingja, sene, këta tani e shfrytëzojmë, për atë arsye e shfrytëzojmë ata. Perfekt. Po. Që traktor e ki? A Traktor. sa traktor e ki? Që to? I kena tre traktorë, Tre. e kena një 39 që kena, që Trakovicë 65, që e kena edhe një Massey Ferguson a 373, është kështu si 4x4, a, pak, ma i madh, Ma i shtrënguar. ma i shtrëngum, po. Cilin e ki për qefi? Ata e kam, Që ato, që ata, Massey janë, po. A A- janë është? A toka ki mjellit si vjet, a ki pas? Po to kena mjell dikun në afër 5-6 hektare, kena mjell misër, po nuk u bon. Nuk u bon. Nuk u bon vallai as për pula, më qitën, nuk u bon, se u kon një verë kogje E rrezikshme. e rrezikshme sen edhe po apa çka kemi bën që është jam punë e Zotit ajo na e kena bën atë izmet, ne kena bën këtë punë. Gruni a boni? Gruni mirë u kon, mirë u kon, ka pagu gruni a te misri u kon puna pak ma problem. Hajde shkojmë i shohim i pjesë tjera tash. Po shkojmë te pjesa e llanëve që thash ti edhe i këshyem ja atje. Okej. Këshore që na kanë rreth e ku qenë, veç këshore. Qenë të hidajetit. Qysh me dale, burë. Po hidajet, apo dale ma jo? Ja unë e kam njetë me një në ti në Guxov, që i po thu jam 13 ditë. Po thua? Po valla, se i ki këtu dy race, i ki Turqit e Erdogan janë këto. Edhe këto çështje janë race e sharrit. Allah hidajet, për mu kthehemi. E, le, pra, nuk bëjmë intervistë. U kry. Po shkojmë po hajmë bukë. A i rahatove, a? Pa, pa. Këto që thash ti ma, Sa copa i ki? po valloj e ndëret, Qen. Tipën pëdifsha, qenë janë, do i kena të dhit, të tufa e dhive, do i kena këtu të tufa e lanëve. Çfarë janë këta? Këta janë race e Turkijës, janë qëto, Turkijës. që sukur qaj, janë race e Turkijës, i thujnë kangall. Këto janë pak ma, Ma t'egër janë, po folmi edhe si njerëz, edhe në egërsi janë pak ma, ma të rrept. Po, a? Sharrit a ki? Sharrit i kena që qatë janë qatë je, edhe do mos gabofsha një është që tu në kopejt dhenva i rrin mrena në të rishta e. Mrena, a? Po po, e ka, e ka, erdhe kur erdhe të ta, e rrit të ta, mrena. Pse e ka ai ashtu? Po e ka se Ai që me thonë është i veçantë, se këtë janë këto që janë me dhen, janë mësum. Po. Po ai e ka diçka që thojnë amë pak ma ekstra. Po. Me mejt një ellë, një kingjë, një diçka i në rrugë, a janë gjendje fjalleve me nej 24 orë. Ose deri sa mundesh me lenë, mundet me lenë në vend, e di, që ka diçka që to, a janë do më thonë diçka i veçantë. Që ata më më thonë edhe 5.000 herë, ata, sa që e kam qëtë zanat, Po. ata nuk më thotë zemra me hekën. Hajde i këshyrëmi. Hajde, tash, Që u shtret, kështu sa të butë. Hajde, kada kada, se piqëtëne nuk ju tham që janë sigurt, pse këta janë pa besë, po që edhe një kinë gjivogël në pa dalë, qysh po shihet këtu jashtë pi, pi mrejshës, Si shka dalë ki këtu? po, ku me ditë, e ka gjithë... Qaj? Pa, i sharrit, a. A i sharrit, a? Që edhe ato tjerët aty, Do ketë. me thonë na kem që atje. Po, Qa nej? Pishtar. Qa e gjamia ku po do? po, shpijat i kena atje, do më thonë e ka një distancë bukur të madhe, po, e që tash jena të tufa e dhenve këto. Okej. Një kinë që na pa dalë, qysh po shihet jashtë, po kis largohet. Ku është ai qeni sharrit? Që ai, ku thash që Ah, mos me dalë unë në rrejnë, që? Qërë ku po rrika. Rrëta e gje kamerën, se që ku rri ai. Erdhe kur erdhe, natën, ditën, më të meneja i non stop, veç mrena rrethojës. Ku me atë bre? Që, hajde bre, kuq, hajde, rish, hajde. Që? Që ku ma atje? Po, janë diçka i veçantë. Ai, qartë ku ka. Ai nuk rre jashtë rrethojës, ai mrena rre. Që ato e lenë qëtu, a sa dele i ki këtu? Po këto vëllai dikun afër 500 copa janë. 500 copa Po, janë, a? 500 copa janë. I kena dhanë që thujnë, janë dhanë sharrit Këto, këto. dhenë sharrit. Po, dhanë sharrit. Këto i lenë këtu, a? Po, po, këto rrinë dikun deri ka 15 dhjetori i rrinë këto. Tani? Edhe kanë fillu, që tash shpëshijet ke kingji, kanë fillu mu shtu me kingja. Hajde be, hajde të qëtu, hajde. E, në momentin të mos se të kthejnë ftofta, mraza, sen, fillojnë, atëherë tani i kop mi qenë në shtalla, nuk i lënë më në Po, rrethoj i që që aty ku kem? Po, Që aty ishtin kejtë? këto pi mujit, pi 15 prillit, këto dalin që thujnë, rrinë në ambient të hapur, Okej. deri sa të bje borë. Këto rrinë qështu në përterishta, se fjole vjen ajri, a, çdo sena ma e shnetshme dini. A pilshoni tasht? Po, i shlujmë, se është edhe, do më thonë, veç sa ta bëjmë intervistën me ju edhe, Edhe i lëshon, po, a? po, i shlujmë këta. I shlujmë deri në mramje. Këto i lenë vetë, a? Ka? A i leni vetë, a i rundi kush? Ja, i rujmë, non stop Non rrimë, stop, ja, a? non stop rrimë me ta. Me to. Qëre lopën, mund është me lonë vetë, në rrethoj, djelë në dhijën këtë s'mune, se Zbon mi lonë vetë. mund të fjale vjen, kjo s'de, që thujnë, a bëde, kjo pra të arsye e vetëm ja djelë një dhija, do të menejmë qabani non stop me ta. E, Hidajet, ju këto a pimoni për kurbana a për tomël? Ja, këta, Qysh funksionon? na me këta punojnë, na veç me kurbana. Veç me kurbana. Veç me kurbana edhe kështu i furnizojmë, e kena që tash jena në bashkëpunim me restorant Katunin, Okej, do më thonë edhe atë kingjat e furnizojmë restorantin, okej, shka të ka nevojë? shka të ka nevojë e furnizojmë, do më thonë mi prej me atë këtë i krymë na, edhe i qujmë na në restorant atje. Përveç se veç atë restorant, se kum pas kërkesa edhe me tjera restoranta mi furnizu, po nuk kum përshtatet edhe i vetmi që jam me restorant Katunin. Me restorant ka Po, se restorant Katuni i kushton, është restorant që është, ka pamje me Prishtinë me ketë, është për agroturizëm me ketë, edhe i ka ushqimet ketë bie. Okej, Bie kështu, që thojmë, tradicionale. perfekt. Me Qere, oh. Sa i ka ky? Po ki ka dikon një javë det, Veç një javë, a? një javë. Qysh dol ky, kështu? Një javë edhe ku ka i gjën shumë. Po i gjenë shumë se këta janë ma të thajt janë, apo de? Ky, kur ti, sa do të mi bo ky për mushit? Ky mrena 3 mujve. Për 3 muje Po, shet, për a? 3 muj. Pe tomël, zan dikur edhe me honka pak, edhe. Ka sa po arrin mi shit në vetë, Hidajet? Po vallahi, dikon afër 400 kingja i I shesim. shet mrena Po. vitit, a? 400 kingja, edhe një afër 270 ca pa edhe afër 300 shit. I shet. Pa shiten. Okej. Veç aki mall. Veç aki mall, a? Veç aki mall. Ka ardhë puna qashtu, a? Po qyre, kjo a puna, kjo a puna te cilësia e mishit. Te cilësia e mishit. Ne këne në komunë Kaçanikit jena që thojmë si mbjeshka, për po dhe i vjen veni këto. Sharri. Këtu e kena ujin, e kena ashta për dhe. A do me shtinja të Po, me po shtinja. Ja dorëzojmë kadal kadal, ja dorëzojmë delnës. Tani ajo e mbas që ku e pa këto bjerën, ha, opa, ajde. A, që tu pas ka dalë. Po, që tashti kjo, kjo në bazë zonit, në bazë zonit, që këshyre që tashti po. mundi me përcjellë në bazë të kamerës, në qoftë se mundet me hetu delnja, në bazë zonit e heton kingjën e vetë, që këshyre, që ku ti shku për mas delnja, që. A, qaja pishkon. Po, okay. delnja në bazë zonit, blegrimës e një kingjën e vetë. Që shkoj mi dhonë, që... Po, në bazë blegrimës edhe erës, Shka e, i merr erë, kingjët e, e vërteton që ai vetë ajo. Perfekt. Ja ka lënë Zoti atë dia. Deri sa ki qef me mrri. Qefi e ma që thojmë më mi po, më ma po syni këtë bardh që thojmë. Këtë bardh, a? Bardh, po. Kjo shkohet në bazë, në bazë mundësisë, në bazë sa ki kapacitet, sa mundesh mi fjallëve mi, mi përthaku, e Pa këshymi, duhet me këshyrë një herë vjetë njeri sa mundet mi, mi ju dalë në ballë tani me, me rritë numrin. Ata me, ata ka marrë me ja në herë me dalë në gurbet, a në shehër? Ja, në gurbet kam qef me shku një javë me ne. Me shëtit. Po, me shëtit, a kështu për, për sa i përket punës jo. Se unë jam këtu, jam zotni vetë, në mall temi. Në shehër? Në shehër, as në shehër. Jo. As shehër. Jo, në shehër hiç. Se këshyre, e kjo, dikush bakia thotë të thonë veç llafa, bëdi. Unë më më thonë dikush dil në qytet, dil në qytet edhe e ki banesën të monë të mobilu me kejt. E ki të parapame me nej, me kusht, a bëdi. Po. Unë s'e pranoj atë. Ku do që t'jetë, ja, përveç se në katon. Se jam lindë edhe jam rritë këto edhe që thojnë, ne e kena që thojnë si në gjak këtë punë, se kjo janë bukur punë e zërshme. Më mirë me ta, po na ja, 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 ja kena mësu më kësaj punë. A i don do më thonë? I dojna shpirtnisht, i madh i vogël. Tani, fjallëve nuk e kam problem une, e lon fjallëve në djallë, duhet me ditë kingji cëllës del në a o të pija, së të pija, ka atë at historien e vetë. Jo. Për atë arsye. Djali, a ja doniq? I dojnë, i dojnë se i shoh që kanë interesim, kanë interesim fjallëve, më përcjellin fjallëve ka, ka foli sen, i njohin kingjat cëllës del në janë, e që aty e shoh që ka interesim. Po mirë aj me morë shkollën, aja mirë mu e, me kry shkollë, apo de, nuk kam qef me, me, me po ata ani, unë mu më ka shku jeta, po e kum lype, e kum pas, e kum pas dëshirë unë këtë punë me punu. Se ka punu baba, babloki edhe unë e kam qef. Amo djem e fëmijë nuk kam qef me... Sa fëmijë ki? I kam tre, dy vajza e një djalë. T'i rujtë Zoti. Amin, inshallah gjithëve. Vllavi, shpinë veti, biznisin bashkë, a? Po, vllavi, biznisin e kena hemen se të përbashkët, e kena përbashkët, bashkëpunojmë, edhe që tashti më do më thonë dhe këtëri frikë jena asi, tani që tashti ka dalë në shtëpi të vet, i kena, i kena maru dy shtëpia, e që tashti më ka dalë në shtëpi. Po, e që tashti me punu, punën e bëj e bëjnë përbashkët. Shpijat i kishit bo të njëjta, të Shpijat njëjta, të dhënë i kena qashtu që kena shpijat i kena dhënë. Të dhënë njëjta, po. u bo. E ishallah na shkon gjithmonë qështu. Ishallah. Po. Këta ku kanë shtria? Po këta tanë ta natën kanë luftu pak ja që dhe me o, kanë marrë, ushtë tash kanë ra. Cillin e ki ma për qefi? Ma për qefi, tregova, ai që janë... Ato po sa ti, ato pe dina. Po, tani ma për qefi e kam atë tjetrin ku aty, ai kangalli që thujnë. A që unë i kum ble, unë i kum ble që thujnë, unë i kum ble fjallë vend 500 euro, dhe më thonë ka kushtuan, ka kushtu që kë, kur u konë klish i vogël. Klish i vogël. Po, dhe 1500 kum ble, po nuk kum më në atë pare, se unë e kam, e kam punën që do të mi pas, do të mi pas që thujnë, qentë e di që thujnë a pas safat për këtë punë. Qa është? E pare ja nuk kum më, se mos mi pas dhënë të maj një për qefi, a që kjo i mërmi, kjo që thujnë. Që kjo është? Po, kjo është i... I shtiri, a? Po, kjo i mirë. Kjo në radhë s'ka nga. A ka egërsira e që? Kujt? Ha? A ka egërsira? Po e vallaj ka, kjo, kjo pjesë ka, se dhe më thonë kjo pjesë e lidhë me Krevenivë. E lidhë me Krevenivë. Krevenivë janë vend si mbjeshk aty. E mujnë ujqët me pasi tranzit e këtë vend këtu, me, me kalu. E, na nuk rrim me befasi që për na ndodhë naj dam, naj diçka. Nuk rrim me befasi se fjallë e veni kina qenë që thujnë janë, janë që thujnë trajnum për atë punë. Qa është? Veç fjallë e ven me orë, në i lave ujqve, 10-15 copa, atëherë, Qentë s'kanë çka i bojnë, por që vinë 2-3 atëherë nuk mujnë me depërtu këtu. T'i rahatojnë, a? Po. Okej, hajde shkojmë edhe te pjesa tjetër. Te dhive, Te dhive. Hajde shkojmë. Hajde shkojmë, do të me kerr me shku se Hidajeti u zgjenu, vlla. Që ta është nuk ka puna veç me në vend, janë shumë pjese, ishallah që thujnë, do Zoti edhe ma shumë. Si e kam po kerrin këtu para tu kalu temi, e kanë njof kerrin, te restoranti e gjenal ishin konë tu m'prit, pita kafe kur dola qentë ishin konë na bërë tu m'prit. Jo, Që qëto dy të vogli. Qëta? Po. Hajde vazhdojmë. Kjo nona, a? Ja, kjo nuk ka, këta ma kam, e kam pas shkel kerret, që ku shihet aty ku Po, e kam komën. thy komën. Po. E kam thy komën, po nuk ka mujt, apo di se i kena dhonë zënë me veterinare sen, po nuk ka mujt se ka pas atë ashtë, e ka pas të thymë, apo di. Po. E ka pas në vend keq të thymë, po e tani kjo është të dhita, është e trajnume, apo di, për... Këto dy janë racë, janë si tigra, tigra i thojmë, se ka Turkia, ka Turkia i kombinujnë racat. Okej. Kangall me tigër, dalin domethonë, hala ma tegër. E që kjo është kombinim, do më Po. thonë i kangallit me tigër, a? Po, me tigër, edhe... Ka ratin këta? Po, pini shoqit, vallaj, mi ka dhonë, pini shoqit se e di, edhe ai ka dhije, Sa me kushtu ky kangall me tigër kështu? Po, këto janë të kushtu shumë, por që e punoj unë që të punë, këto kushtojnë, për që si punë. Po. A bëde, këto kushtojnë se fjallë vend, sa është i qysh të vogël, këte e morrin atë zanatën, a bëde, çka Po. kanë me, Çka kanë me bo? po, çka kanë me prit, në bjeshk, ose Sa diçka. me bo një kështu? Për Po, shembull, vallaj, me dash me blej po dikush. shkojnë vallaj, edhe një mjerë shkojnë se këte I janë racë. vogël qështu, Po, a? po, janë racë e mirë. Bile edhe boll me tu të rrisi pi merr naj kush, a bëde. Po, a? Se mujnë mi shku ndaj kuj për mas, e mundet mi morë, a bëde, mu më le keq. Qa është? Po. E, që shtu, këta që tash janë të shku mirë, të rrit, ju qesë me ushqim të gatshëm. Ka sa i kanë bo këta? Po i kanë bo, edhe ka 3 muj kanë. 3 muj, a? Po, 3 muj. Që bile ja fqesë me edhe pak ushqim që tash ti. Edhe pak ushqim ja fqesë me. Ajde, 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 ajde. Qupe gjebe, Që, qupe që, gjebe, qup. Ja fqesë me ushqimin e gatshëm. Gjys tigri, a? Gjys tigri. Po, këte e kanë, që si ushqimi do të mjë qitë sa të janë qëtë kohë. Që si të madh nuk i, ha? Ja, ja, të madh, ja. Kam kangalla, qarë, që tash edhe tigra. Të këshyrmi kur të rritën tigrat. A, këte kanë më bon diçka, që thënë, Kur të Tegër, rritët po. kena me ardhë kësmet. po, Që a, këshër, ja, dhit, loqki pas kështu. këtu i kena të dhejt. Këshëri, këshëri, këshëri. Bismillahi. Edhe këto kemi lëshu, a? Ja, këto njëherë, edhe pak jo. Këshëri. So copa janë këto? Po, këto 300, janë- a? Afër 300 shit po me edhe. Këto janë 10 venit tonë, 10 hasit i thojmë. 10 has. Po, 10 hasit. Këto janë që thojnë, 10 të fortë janë këto. Ke Këto i veç- regjistruar me ku kanë, a? Po, po, këtë regjistrume, na. Me vanth me këtë. Edhe këto veç me pas burë të madhe tepër që s'un hecin, se me pas 20 cm, 30 cm burë, këte, veç a mundet me hec. Po, a? Këto ta ndimrin si mshil, me me thonë Këshëre, një javë ditë. Qaj cjapi i paska ka gjabrinat e mëdha. Po, dy janë për tëne, njonin, më thanë pak, ja ma poshtë atje, njoni shihet ai, po, brinjët përpjetë. Me shka ja ke nis ti det mas pari, kur ja ke nis saj punë? Mas pari e kom nis me dhenë, Me dhen? tani mas një kohë të shkurt, tipo kërkesat që e kërkojnë tomlin, e kërkojnë mishin e edhit, edhe ata kena startu tani edhe dhiti E kena. dhit, a pimota është veç për edha dhe për tomël këto? Jo, edhe për tomël. Edhe për tomël. Edhe për tomël se vinë e kërkojnë këtë, qumështin e tëne se qumështin e tëne 90% që thojnë e morën këtë për smundje. Për smundje. Për smundje vinë e morën të shtëpia, edhe fjallë vend falenderon që i ti kryj puna, përse se Po, ka ana jonë këne zënë se s'ka kush në komunë të Kaçanin këtë. okej. E këto e kërkojnë qumështin e tëne, edhe mjekësia lidhet për Qa të. është? Shkon mjekësia, a, pi mushknive, e më njerë kam u lidh, kam i thonë, përdor qumësht dhijës. Në qofë se mësh me gjithë, se a problem, se këta janë hemen, dhijt janë edhe në zhdukje. Se dojmë punë pak ma shumë, me sen. Po, Këto du të mirë ujt, a? Mi ju najt gati. po, po, mi janë i gati edhe dojnë një punëtor kohë, më konë i mirë, apo dojnë që thojnë mënët me hec, fortë se këto hecin edhe, ka gjë shumë. Këto, herë të herë vllavi, a? Ja, këta veç unë i rruj. Këto, ti veç, Veç dhijt. veç dhit. Po, se unë ja vdi atë Ja vdin sistemin. sistemin, ai të landrë. Okej. Sa, po, sa litra pi qesin ditë? Po i qesin dikon në qëtë kuq, sa është jena mujin tetor, kanë zonë me paku tomlin, se do më qëtë muje e përfundujnë këtë me tomël më shterin. Nuk qesin ma? Ja, nuk shterin, dikon ka muji funi mars, fillojnë, po, fillojnë më shtu edhe. Sa e kanë tash për shembull? Për tomël, a? Po i qesin një 30 litra, se do janë edhe një pjesë janë halo me edhe, po shef këna i ke edhe ti mjelmi. Okej. Po. Do të thonë nuk i mjel shumicën. Ja, ja, shumicën, ja, se janë edhe halo me edhe, ka edhe në për të. Edhe te këto, do më thonë, synimi është me edhe ma shumë se me tomël. Po. Po, me edhe. Shumë bukur, a. Të mirë janë, për atë maraklien, ai që i do, mira mi majtë. Që këto pi mona? Po, po që tonë se këto jena ta ceki, këto jena në shtallat e zotërit Xhabir Zharkit, që na i ka mundësuan, jo pak, na i ka mundësu shumë, punën, se e bojnë punën ma të lehtë. I kena këto, i kena kushtet, kena ujin, kena, do më thonë, rrugën, e kena këtë asfalt, do më thonë, 2 metre është në asfalt, në him të shtalla këto, E fjale vend, unë s'unë i dalë hakë shkur këti njeri, që ka ma ka mundësu fjale vend, mi majtë këto, këtë blykin edhe juve. Se na shtalla tona kena, po i kena që si montazh. E kja fjale vend që ku i ki tri shtalla ku janë këto. Ky ka thonë kejt, një mi copa bani, nuk më pengon, apo de. Perfekt. Se edhe punuj me ta e ka restorant katunin, edhe i furnizoj me edhe, me edhe me kingja. Po. Perfekt. Këshëre tigrin. Hajde tigër. Hajde tigër. Hajde. Po Endret, nuk o të të njoftë, Endret. Nuk o të më njoftë, aty po të vjen. A, mu më njojnë, edhe kerën e njojnë, ku të vinë këto. Hajde, tike. Hajde. Hajde, hajde, bale, hajde. Hangrën këta, e më shumë vargin. Po, po, e kanë... Uratun. E kanë, ku të vinë mëngjes, e kanë ushqimin, ushqim të gatshëm, edhe mramje masi të mshelen dhejt. Masi të mshelen dhejt, edhe i kop me i shtim gjatë mramjes me nejnë mrena aty, që për mu, mu adaptu këta me ta. Na Hidajet, falënderojmë shumë. Endret, faleminderit, ishte kënaqësi edhe ka unë. Inshallah, kur të vim që të rënërë, këta janë rrit, këto janë shumë. Edhe i mi bon janë i mi copa. Edhe dhe janë i mi copa. Amen, të lumë goja, e faleminderit për juve shumë që keni gjithë kohë, keni dalë, më na vizitu, që pe bani një punë të shkëlqyme, edhe pe jep një rëndësi këti, këti venje, kësaj Kosove. Faleminderit shumë. Respekt për ju.